Dijote. Po shame po ku ku meçu u dreqin ça. Ço si duhet. Ku meçu? Ço duhet? Po shpin Tiranë ku meçu? Ça duhet? Po tani në Tiranë po. O plak, po më me jetosh në Itali se në Tiranë. Tani më thon vërtet, Tiranën e duam shumë, po se nuk di, po, mos themi tani që i më mbis Italia, mos bëhemi të fare fake. Ni cent nuk e investoj as shtetit. Si? Ni cent nuk e investoj as shtetit. Mund të investoj në për hamburger. Je shumë gabim. Në për pica, më hongër në pica, më hongër në pica, po tha, po. Që të kemë nekë dhe investoj gjithë në Shqipëri. Jo, po ti duke bëk të investimin, se Shqipëri aty step me një euro, asi bicikletë. Ate e që ndo, duke bëk të një investim atje? Nuk e japë që të presë diçka nga Shqipëria. E japë sepse du që të rejtu. Po si e do të Shqipëri si plak me këto mentalitet? Po s'presë gjithë nga Shqipëria, burë... Po të presë nga Shqipëria, më vla, me këto mentalitet nuk bëk do t'i. E di, kërë i s'gjuti, e mera të shi, gjomu, një minutës. E bleve atë ti? Po. Fillove në zjerë lekë. Ja kështë që thotë një fshatë jepet komplet. Ti, fillon investon në Shqipëri, bosh me pare. Edhe thurë. Ti thurë me bëleka nej, e mi haqju kënej. Po, thëmë, këtë thëmë, që kujtonë se thëmë. Êshtë mi interesante se me nej tu. Këtu mund të rishet mund të më zbosh leka si jerë. Se ndimosh Shqipërin ti për që. Ti do shosh në Amerikë, të bosh milioner, e do vishë të do investosh. A i është patriot. Jo, e që rikë tu edhe prej të hajnë i lek nga nej. Patriot është a i që sakrifikon për lako. Ta një këtë rast që sakrifikë, që me thëmë vërtetë. Ke drejt dhe i diku. Bravo. Po kjo është shu e vërtet. Ke drejt, për nuk o që shtu. Po po. E që më knakin. Shpia me një erë një dali. Dje me qesh, a? Po më për që shtu shpia marrë. Më një qinë erë për marrë i qinë shpia, unë. Për shko me. Po pra, për dhe një milion erë mi investu më do. E pa, pra, pa këte për të thëmë. Për një milion euro, një njeri që punon Shqipëri, që ka biznes, nuk e ka gjohë. Pare. Ti u ke biznes të një milion euro, ti e banka të jo të lekë. Ti mund të marrë një qinë shpia, edhe t'ja ushesi shtjerve. Nuk ishe do të, do jesh vetë një, nuk i sa vjetë, një 6-7 vjetë, vetë. A, ti thesh 6 muj para, burë. 6 muj do jetosh në vitë. Shpia do të nëmërin të një 6-7 vjetë. 6-7 vjetë. Ajo është edhe në Belgjika, është edhe në Evropë, mos është, nuk t'jep një, nuk le njëri me shqiti brënda një limiti. Kuptuat, ata, jo, italianët t'unë me popullu Italinë. Edhe nuk është keshë, ne jemi, ne me Italinë, ne jemi shumë... Në Dubaj, me bo me blej shpi, 30% vlerës, ke drejt me e shqit prapë. 30% vlerës t'a futë shqit? Po, po, e blej ti për shemë, këto shpia që s'jam bo akoma, apo janë t'u bo, s'korenci, e blej një apartament 30%, edhe ma po do me pagu me kësë ti, ke drejt me e shqit i kur dush. Ja shet tjetër ma që sa ke ma. Po ja shet sa të dush, ti ma shumë se... Po e gjithë me kredi me bankën. 7% e me bankën, kredi. Po pra. Po. Po ke drejt me e shqiti, prap si prap. E tjetër koncept, po sepse do hapësh lekë, ma 30% do hapësh lekë. Se këtë bëjnë njëzit në Dubaj, blenë shesin, blenë shesin, blenë shesin. E di me di se kam shok që kanë blenë në Dubaj. Unë nuk kam interes, nuk përqe farë. Italia më përqenë, shumë bukur Italia. Edhe afe Shqipëris. Italia së përqenë i që bukur. Farë, e? Ish. Shumë Shqiptarë i përqenë. Vëndi mëj bukur më botës. Mu më veni mëj bukur më duket Spania. Edhe Spania shë bukur, për Italia është. Muze i hapur që vëtë. Muze në ajer të hapur. Që di, do të me jetu, për me më. A ke jetu një Italinë e? Jo, kam vizitu shumë, e vizitoj shumë shpesh. Êshtë sigur me qënë shpia ime, do më në kuptimi shpesh e... E du shumë, ve një burë shumë. Pëse si jeton një Italijë, bro? Ma ke shku në Belgjikë. Se ti fiton më mirë në Belgjikë lekët. Ka lekën e, ja? E, je, po më në ti jemi koke, ja, me gjitha. Ti ke Italijën, du të fillu nga i para, së që gjë, burë mu. Ti për shumë këtu, në qëfë se ke i punë të mirë, e për këtë gjë. Në taj si e lekë këtu. E i futi investim këtu, me që e ke qefë. Edhe unë e kam qefë atë, Shqipëria vjen një anës. Zdu me unë burë këtu, që të tema unë jam patrioti madhe, ja. Unë jam shumë, okej, do më thunë, më pëlqenë vëndihim, e sigurisht që do bëja maksimumin, thjesht është që duhet i kesh kushtet, nuk duhet me falë këtu. Duhet i kesh kushtet, duhet i kesh leke, duhet të investosh mirë. Po ti se kështë dy njëre këtë gjë, a? Jo. Êshtë e qëtishme, me 1.000 euro. Të duke qëti, e? Edhe mu më shduke qëti.
Që me bëjë, vëllë. Po një sa jashtë e punën, për tjep i herë, për marë në vitit ke për investoj 100 herë, ty si më qanë të jetë ble për i fëllimit ashtë e punën, prapë si prapë. Shqitë të mi gjë, këshu të dhe. Ti do blesh një apartament në Shqipëri, kushto më shtajnë. Pasaj, në Itali ose Belgji, është i soj. Ti kur blesh për gjithë, më ndojë në rrosh. Asë jërë ti s'futësht, nuk do blesh pitara. Po si e detyru me një rënëvu, kësa tjerë. Një detyru me një rënëvu, se ta marim prapë. Edhe në Belgji ke detyru mu, në futët tani bleva shmiu, e rënëvova, bleva gjithë ato lejtë. Gati shimë e rënëvu. Me të njerë që thuti, një detyru me rënëvu. Këtu i detyru, po edhe mos e që detyru me ti, do futët shmi, do kesh familje, për shumë. Një do rënëvosh. I hu dhe ato lejtë, s'ke që Po mund të rinovosh në gjatë vogël, në divanë në gjatë, po ti ke për të rinovuar. Divanë, po shë lëvim me vlak. Me shkallën e. Po do bësh gjëra të bukura mëna, do hysh mëna vlak, do futesh fëmia, do futesh ti, gruaja, familja. Po prapë mos di çfarë është shtëpia më një herë. Në shtëpi më 100 herë, 200 herë, prapë si prapë kemi investuar ti atë. Po. Po, po se shtëpia një herë është atë. Po, po do investosh pa i detyrim tani, lekun do japësh, jo? Lekun ke për ta dhënë, po mos janë shtëpia një herë. Absolutisht. Jo, po kjo ka interes se ti nuk do japësh për një herë dosë madhe që se ke. Të i të gushë interesi këtu, fillon me pak, edhe ke i gjithë madhe. E që ndoshta po ti, po të shite të me 100 vetë, ti se blek kur, për shumë, se mund të jetë 1 milion 500 euro. Po me qanë për shemë, ajo shpi do rinovimi 100 euro, ti me hedhë 70.000 euro. A të bëjnë... Po e i zgjot ti për shumë, da? E zëm i zgjot kuptimin që si ke i 100 euro. Vla jot është ndërtus, ose ka fabrikë, ose ka, që dushti, ka një punishte ku ja ka një 10 punëtor. Të ty, plako, po vi, dy javë jemi këtu, do e marojmë. Sa ta marojmë shpetë, dhe? Po, po. A i është lajot, ti mund të aboshe me 20.000 euro. A i të bëj faturë 100.000 euro, a është netë, i këti. Më nështë të vajtë s'ka bukë ma angre, dhe? Po, po, pa mi pa tani, ta e po për ty edhe e ndimon dhe tjetër. Kushtë tjetë 30.000 euro, kushtë tjetë 30.000 euro, zëtë. Po mi me e tjeri, di shokut, ku di unë. Për që themu, si ta zhjithon, si ta zhjith do të kjo është të vështirë. Po prapa, këto është problemi, pra që bëhet viti, ti nështë ta ke 70.000 euro, se ke plëtsu shumë një 100.000 euro, edhe aha, i hupe edhe që dhe lekë. Kalja thotë, që aty e kam të tjeri, aha. Jo, ja për të kotë, mu më përqetë, anë ti, a je vip? Jo, se më vipë. Po që jeti, që do të të kusë e vip? Të këtu vipat vinë? Po vipat vinë, po se maj vetëm për vipën. Po mi me, pa ka shumë, o vla, unë futbolist kam qanë, unë kam kontribu për Shqipërinë. Po si s'ke kontributi? Po prapo. Po ca lek duhet të kesh. Po se moj vetëm VIP. Po duhet të ke, jo, duhet të kesh bot ca lek. Futbollist nxjerrin lek valla. Po kena nxjerrë burr, kena punu futboll. Apo kemi argjuthë. Kena më shumë kena hajgjuhë, më thon drejtën. Po. Po po, va.